A jemi drejt një bashkimi solid të partive politike shqiptare në Maqedoninë e Veriut, kam tëftuar Ben Tarvarin, sekretari për gjithshëm i Aleancës për Shqiptarët dhe Alternativa në Maqedoninë e Veriut. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma nga studio e Tiranës e Euronews Albania. Çfarë parashikon marrëveshja që keni arritur sot mes Aleancës për Shqiptarët dhe Alternativës, zoti Tarvari? Do me thënë, para tre ditësh, respektivisht ditën e hënë, Aleanca për Shqiptarët kishte mbledhje të kryesisë qendrore, ku kryesia qendrore ja la kryetarit që të vazhdon negociatat me dy partit, Lëvizjen Besa dhe partin Alternativa. Sot kryetari i partijës tonë, zotri Ziadin Sela, mori përgjigje pozitive prej njërës prej këtyre partive, respektivisht prej partisë Alternativa, me të gjitha marrëveshjet të cilët i kishim bërë paraprakisht. Praktikisht në një periudhë prej 3 muajsh kemi pasur negociata edhe me Besën edhe me Alternativën. Në kuptim të kompatibilitetit programor ndërmjet nesh dhe ndarjes pozicioneve në listat zgjedhore në zgjedhjet e parakohshme parlamentare që do të bëhen në Maqedoni në 12 prill të këtij viti. A mendoni se është mbyllur çështja e koalicionit apo ka ende kohë që të përfshihet edhe Lëvizja Besa, që për momentin nuk ka pranuar? Absolutisht asnjë nuk janë mbyllur mundësitë për koalicionime. Kjo është vetëm fillimi, tash janë dy parti, por ne jemi të hapur edhe për parti tjera politike, por gjithashtu edhe për organizata jo qeveritare, shoqata qytetare, qytetar të cilët janë të panvarur. Domethënë deri në ditën e dorëzimit të listave zgjedhore, Aleanca për Shqiptarët absolutisht është e hapur për bashkëpunim me gjitha partitë politike apo organizime jo qeveritare. A mendoni se ky koalicion do të mund të marrë të siguroj më shumë vota apo ta mund BDI-n në zgjedhjet e 12 prillit? Unë mendoj se po, sepse 2 muajt e fundit kemi bërë 4 anketa në të cilët shihen raportet të cilët janë ndërmjet BDI-s dhe Aleancës për Shqiptarët, dhe ne jemi shumë afër. Praktikisht na duhej një parti që të fitohet BDI-a, pasi që e dini se Shqiptarët në Republikën e Maqedonisë tashmë 18 vjet jetojnë në monizëm. Praktikisht një parti politike i ka pasur për 18 vjet të gjitha pushtetet, edhe pushtetin qendror, edhe pushtetin lokal. Tash në bazë të këtyre anketave, a nuk janë pak, konstatojmë dhe mund të shohim se Aleanca për Shqiptarët bashku me Alternativën, po ku fati të bashkangjitet edhe do një parti tjetër e cila praktikisht bashkangjitet frontit anti-BDI, praktikisht ne duam të sjellim ndryshimin në Republikën e Maqedonisë së Veriut, pasi që mendojmë se edhe Shqiptarët e Maqedonisë meritojnë që mbas 18 vjeç të udhitet edhe për një parti e tjetër. Praktikisht do ndryshim, sjell një farë freskie apo një farë ndryshimi në jetën e qytetarëve. Unë mendoj se Aleanca për Shqiptarët bashku me partit me cilët do të shkojnë në zgjedhje, do të sjellë këtë ndryshim të pritur gjatë kohë prej shqiptarëve të Maqedonisë. Ju falenderoj zotë Tarvari për këtë komunikim të drejtë për drejtë me Ilvanau.